Janë policia dhe organet e sigurisë që vlerësojnë një gjithë të tjilë, jo partit politike, jërdam si që kam ordur gjithë të tjetë. Jo, vazhdojmë punën tonë si gjithmonë. Mund t'ju konfirmoj që jemi kontaktu prej policisë Kosovës, na kanë njoftu që në të njëjtin rast të tashmë të bërë publik me deputetë LDK-s, kanë qenë përfshirë dhe emri em dhe emri deputetës Musliu. Jemi njoftu për masat që ata janë duke i marë përsoj për këtë kësoj qështje dhe du t'jemi në komunikim të mëtejmë. Nuk ka nevoj për më friksu, jemi në shtetin tonë, jemi në vendin tonë, me institucionet tonë atë siguris e vazhdojmë punën sigur dhe në më tashë. Personalisht në këtë fazë mbetet fjallën e vetë atë drejtësia. Pjesë e tjera ne i marim pytë një policinë e Kosovës, ata i kanë informacionet, i kanë informatat me partnerët ndërkombëtarë, me gjithë të tjerë, ashtu janë darë dhe me neve, edhe ne ashtu dhe të vazhdojmë punën tonë. Gjithë shka që ka është dashtë nga organet e rendit, është vlerësim pozitiv dhe punë e mirë që kemi pa deri me tanë.